Profesionin e stomatologës e ushtron për 10 vite. Çdo ditë nga mëngjesi deri në mbrëmje, dita e saj është brenda këtyre mureve për të përfunduar kërkesat e klientëve të saj. Por krahas kësaj, sipas doktoreshës afërdita Saliu Fazliu, pandemia COVID-19 I ka vënë kyçin një pjesë të madhe të shërbimeve dhe një nga më të rëndësishmet në këtë periudhë ka qenë edhe shërbimi dentar. Përdorimi I instrumenteve shumë të shpejta si dhe shiringës së ajrit gjatë trajtimeve dentare shkakton një shpërndarje të mënjershëm të spëkalave, duke bërë burimin mënjershëm kontaminimi. Dhe realisht për këtë, stomatologët janë të parë që rrezikojnë më shumë nga ky virus, ndoshta edhe më shumë se një mjek infektiv. Kjo për faktin se kanë kontakt të drejtë për drejtë me spëkalat e personave që mund të jenë të infektuar me virusin famkeq, korona. Po ne si stomatolog nuk është vetëm COVID-i një ndër viruset që duhet të mbrohemi, kështu që ne kemi pasur masat mbrojtse edhe më përpara, do me thonë para se të shfaqet COVID-i, kemi pas një farë protokollit punës thujse si stomatolog, për shkak se maskën e dorëzat I kemi pasur gjithmonë si pjesë të punës tonë, Mirë po me shfaqen e pandemis, COVID, do me thonë ja, protokolli ka qeni Ministrisë Shëndetësisë edhe jo të stomatologëve, cilët kanë përfshirë një më të teksuar të masave mbrojtse, duke përfshirë, do me thonë, masat e dezinfektimit, më tepër në pritore të vendosen dezinfektusi, të vendosen kalaqet ato për të vendosur në këmbë, që pacienti, do me thonë, të ndihet më I sigurt, normalisht. Por ne punën e dezinfektimit të ordinancës, punën e sterilizimit instrumenteve, vendosjen e maskës I kemi pas edhe më përpara si protokoll të punës tonë. Mirë po tani na ushtuar ndoshta vetëm më kjo pjesa mbrojtës fytyrës, edhe ky mantilli që duhet të vendoset në tërë pjesën e trupit, në mënyrë që të jemi më të sigurt. Afërdita Saliu Fazliu thot se ka qenë shumë e vështirë koha karantinës, kur problemet që kanë pasur klientët, mënyra vetme për të ndihmuar, ka qenë ajo në sistemin virtual. Pandemia ka qenë një çështje e cilën nuk e kemi planifikuar as ne, as askush, edhe pse është ditur që do të vijë edhe te ne në Kosovë, po ne kemi fillu trajtimin e shumë pacientave, kështu që puna e pandemisë na zuri ndoshta në gjysmë të punës, Kështu që kur u mbyllën ordinancat e kemi pas vështërsi, sepse ne e kemi një profesion të humanizmit, kështu që kur pacientit thërret për me ndalë dhimbjen ose diçka nuk mundesh me ofru ndihmë, normal që është një periudhë edhe një çështje shumë e vështirë edhe për ne, edhe për pacientin. Po gjatë këtyre dy muajve jemi mundu mi dhonë ndihmë qoftë përmes përshkruarje ndonjë barne diçka për ndaljen e dhimbjes ose e kemi këshillu për me shpërla gojen me diçka me ndonjë preparat në mënyrë që derisa të kalon kjo çështje. Në momentin që veç që janë hapë ordinancat, atëherë kemi vazhdu trajtimin e tyre. Si çdo sektor në Kosovë që është prekur nga pandemia, edhe stomatologët janë përballur me shumë probleme pas kthimit nga karantina, duke filluar nga masat mbrojtëse e deri tek ekonomia, që I ka dëmtuar materialisht. Periudha që u mbyll ordinanca ka qenë shumë e vështirë, se sektori privat thuajse u prek më shumë të gjatë kësaj kohe pandemisë, për shkak se ne kemi lokalet me qira, kemi punëtorë, edhe në momentin kur u mbyll krejt ordinanca, ne u duhemi marrë përsi për krejt ato, pa pas ndonjë mbështetje shumë të madhe prej qeverisë tonë. Ajo mbështetje ka qenë qoftë në qira ose në pagesën e punëtorëve ka qenë thuajse minimale, kështu që ka pas edhe obligime tjera cilat ne u deshtmi mbulu gjatë asaj kohe. Kështu që në momentin kur u hap, ne I morëm gjitha masat, qoftë dezinfektimin e objekteve, të instrumenteve, gjitha në bazë protokollit që ne kemi pas. Sezona e verës ka qenë një mungesë e madhe pa mërgimtare, të cilët në çdo aspekt luajnë një rëndësi të madhe për rimëkëmbjen ekonomike në Kosovë, krahas kujdesit që është gjithmonë primar për të pasur një buzëqeshje të bukur dhe si tillë duhet të vazhdojë gjithmonë.